Pasi Sara Hoxha thëmboj për rikthimin me Donaldin, kështu është përgjigjur moderatorja Bora Zemani. Sara Hoxha dhe Bora Zemani folën në studion e Cherry on Top për rikthimin dhe gjatë spektaklit të dieshëm, siç dihet një prej çifteve më të përfolur ka qenë pa diskutim Sara dhe Ledri dhe shkak është bërë krisja e marrëdhënies së tyre. Për këtë Bora e ka pyetur Sarën në lidhje me rikthimin, ndërsa e quajtë rikthimin që ajo e ka përjetuar lidhje me aktorin Donald Veshe si gjën më të fuqishme se fillimi. Çfarë mendon për rikthimet? Për mua ti je shembullim i mirë i rikthimit dhe nuk kam çfarë të them fare, ka thënë Sara. Mendoja që nuk besoja, por më ndodhi dhe rikthimi ishte më i fuqishëm se fillimi. Patjetër, sepse të bën më të fortë, besoj, duke treguar kështu se tashmë edhe ato e kanë patur një krizë.